që që përna kërsëdan herë pasire njëve, qëka këshimi e thonë ti, dhe me thonë prej kësoj studijës të improvizu në këtu në abërtonë, qëka këshimi, a këshimi që unaj selama në i mesaj? Po, po, i bëj vëqyqit, unë ja bëj një farë apeli, ka Kosova gjak, me dhejnë, halo, në ta bon, Aleksandr Qovici në ta bon, men, 1998, 1999, sa ka hek, ushtria tira, edhe sa kemi i këna. Në ta bon, men që dhonë. Ata e më kom me kanë, me një kalas, me një pekati, me një gorina, me një gjithan. Sot kemi, falë zotit, ushtrin tonë, a po këtonë? Po, po. E kemi ushtrin. Me një pije, në djenë. E me prizmi, a? A, me një hemi, në djenë, në djenë. Në djenë. Jëmë gjendje, jëmë gjendje, 30 i dhishi. Nuk e gjinë kokos, po të foli në tërvisë. Po. 30 i dhishi sotë. Marë ma di me këtë, dhe gjithë. Tu e ku e kom këtë vinjë, 5 kilometra, dhe gjithë. Dhe gjithë, sëve. Që që zëtë që kina kësi tri ma alo kësu? Dhe gjithë, dhe gjithë. Neve në kanon amanet, a di me Ramadani, Bazëndas, a di me Sari, Zari Pajaziti, Bekim Syti, Fadil Hadrëgjonej, krejt, lutarës kanu, në kanon amanet, një plomë, nuk e shrej Kosovë. Bravo, e vërtit. Po me Fadili e përmenë, unë e kam shumë eka. Fadili Andrëgjone? Fadili Andrëgjone, po. Fadili Andrëgjone. Pashti jashtë zakonë shumë. Unë e përkëzoj shumë edhe i bëjt fala në bastë. Po. Po. E përgjëndis me dëna Fadilin, është komandant Bjeshka. Po, komandant Bjeshka e di për mirë, edhe e ka di, e ka një. Po me Isen Berishen a i taku? Jo. Jo, me Isenin jo. Ja, me Isenin. Me Fadilin e taku? Fadil Berishen. Me Anton Qunin? Ja, jo, s'jem të kuas me to. Me Rusen Berishen, me taku në Prishin. Po. Me konë me komandonë. Po, po, po. Po, po, po. Jem të atit me Rusen Berishen. Me Anton Qunin, kom qep më taku. Edhe me Fadilin Hadrëgjonin, kom qep më taku. Pa problem, kur dush, na, ta më zënë se na e kena shumë mek Fadilin. Edhe kena mja që intervjistën me po. Se e kom posa dhe në emision. Fatil Hadrëgjohen, unë e kom respekt edhe qohen në kom për to. E përshëndetit. E përshëndetit se u konë njeri strateg dhe i denjë i luftës. Bravo, e vërtit. Po për këta që hinë forcat sërbe, dhe më thonë, realisht nuk hinë forcat sërbe, për hinë të disa terrorista sërbë këtu në bojnës të Mitrovicës Veriure, që ka me ndonë për atë dojqicin? Me ndonë kështu, dhe që një farë fjallit populore, i thojnë, për para pres kanë thonë, uki peha Magori, Magori ka thonë që isho dhe jom onër. E, ata që ashtu e kanë, onër jënë të po ata, për Kosovë. Që, Radhe Qiqi, he ka bo një varpune, amo që nuk i dhejnë kur gjo, a përdojnë, si dhejnë kur gjo ajo. A dhejmi dhejnë t'ja ka shëllu në jere? E, për jekë një, unë e dhe unë po thëmë. He? Jo, 700 lupë, 700 milion në ona, atina. E Radoj Qiqit? Radoj Qiqit, 700 milion në ona, kur t'ka qëtë. E Vuqiqit? A Vuqiqit, Vuqiqit, me në onë, me tese, me këtë. A për një, të s'ko s'ka bonej. Kosova, Kosova o e jona. E do pizjet puna, një plomë. Sa qenë ushtria shtrim dore Kosovës, u që gëja. Kur, qizë në shkavit, që do së njënë. Veç. O zotë dhe sandoj, kur ish. Mërë për në vinë? Në vinë sërbel dhe. Armatim kemë. Kotën e dy thoi e kismitë. Pa, zotën, hajde e këshyri. Që ta është po vinë me këshyri? Bleta është këmë pak? Hajde. Ma, ujo, ujo. Ti di mo që... Po, u kërri. Ej. Ja, tash të edhe pak kira me hinë dhe mbërë në mi po edhe fatet në shtiqinim të orët Kosovës. Po, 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 kur të kini shtiqin i shefit. A shkojmë i shumë i bashkë? Po, hajde. Hajde, hajde bërë shkojmë të shumë i. Opa. Masë të dafë njështë. Jo, ja, ja, ja. Hes, hes, ja, pri, pri. Hajde, bërë. Shpijen e paske luqk. Ma kanë marru ketë. Për qefe paske, a, super e paske fatë.
Ha, kena më të vetë ashtë rëndë. Qëtu jeti, ha? Po, unë jam me soko kemi arë... Qëli jeti? Qëkë. Qëkë, ha? Po. Gjerimi gjithë dhe qëkë. Ata ti jetë mbra, pa? Ata jam ushtarë. Po, qëtu jeti? Unë, që ati që jam me pilutës, baba e di që jam i ramë. Po, e jam zatë. Baba e ka di që e konë i vramë, ha? Po. Qësh ka reagu baba kur t'ka po? Po, se ata i kanë thonë që... O vrothët raketa. Babës tanë? Babës tanë. Kër e morë në mjekër, e një rënë që, të e sërëkëm. Po? Kër e morë në madhë, përëm, o, miqë, a e mërzit, për adha e mërzit, pak për sërë dhe babë, unë jam i karo të fiktë. Fiktë i karo babë? Njërë. E mëthë, sërë gjashtë mëthëra, veç vetë dojë jam. E. Qëmi nga ki, Rahe? I kom dy gjemi në qikë, në suar e i kjerë gjemë tjerë, të punu, qikën e kom të bargu me në rizaj. Me Ingmar Kufsh? Po. Po, qëtu? Qaj e? E la ja tjena? E la unë i qima jam. E la qëtu ti? Ja, nja zjazemi. Nja zjazemi? Teri. Po, po. Madon teri, kinji, une, a kima madoni, unë jam qëtu, Molit Berishës. Molit Berishës. Po. Ata prind të tua tje? Po. Ata, po, unë jam me babën edhe me nanë. Kërë e konë ma i ri? Ma i ri, kërë në konë, qashtu. Po këtë urë të mirë, për e këndushme, kështë ta kanë dreqë? Ushtëria është lirëm të orë, që të urë e pas këtë mirë shumë. Urë, ma kanë donën vëratë, bravo, për i zajë. Vëratë ma kanë pruhe. A ulmi pak që të pisetë, që ka fa boba, masane, kur i dëllë të fikti? A u gëzu? Edhe u gëzu, edhe pishan mua, thë atë këtë palë. Ska problem, nale. E në ali këtë. Po, ska problem. E në ali këtë. Po. Ama që mund të anonë? Edhe? Po? Qaj e dhe vjenë? Po. Qa fa boba? Kur i dojtë pija? Birë me o babë dë gjallë dhe jemë, pse pes ka ka 14 mujë e 8 ditë. 14 mujë e 8 ditë. Ishtë pa komë. Vesh ka në arën, ma kanë gjitën, edhe më dhe të minja. Po, la, që që kja. Që kja më. Edhe mirë, të në mo, ose veni vla, s'kam dhe zhjithë. Qo, a? Kërë ka që me mo luftë. A besej ke boba që jeti? Ja, të farti. Jo, a? Bobo në jam bërë. A, ade, mo nuk ka që me mo nëjnë maloke heqë, s'ka që me mo luftë. Pse? Po, se, se ke ben një, thash ja unë i kam tërë dhe zhjithë. Trekëm në zhjithë, unë jem i kazi. Lëmë haqë ju, hajtë në bazi. A? Ja di për nërë, Në më rritë në frizaj me të ratë qëkaqë. Kërë konë një unikë. Edhe... Ajme ka marë, në luftë. Parë është këmë gjithë dhe për një këtë.